Djathi zvoglon rrezikun nga diabeti. Nëse jeni nga ata persona që shmangin djathin për shkak të mbajtjes së linjës, mendojeni përsëri. Studimet më të reja kanë treguar që djathi zvoglon rrezikun nga fitimi i diabetit të tipit 2, i cili më së shumti lidhet me peshën e tepruar trupore. Hulumtimi është bazuar në ndikimin e përbërësve ushqyes të djathit në diabet. Rezultatet kanë treguar se ata të cilët kanë djath kanë 12% më pak shanse për të sëmurur nga diabeti. Shkencëtarët nuk janë tërësisht të sigurt pse kanë fituar rezultate të tilla. Produktet të tjera të qumshtit nuk kanë treguar asnjë efekt të dobishëm dhe për këtë arsye besojnë se kjo është e lidhur me procesin e fermentimit, i cili ndodh gjatë kohës së bërjes së djathit, tregon Gizmodo. Sigurisht, duhet të theksohet që edhe pesha e tepruar trupore ka rrezik të madh për të fituar diabet. Prandaj, konsumimi sasive të mëdha të djathit në përpjekje për të shmangur diabetin nuk mund të themi se është hapi më i mençur.